Edhe në edicionin e lajmeve ka rrëzuar edhe kërkesën ankimore të Partisë Demokratike Lëvizje Socialiste për integrim për zgjedhjet në qarkun e Vlorës. Në mbledhjen e kësaj të martë u vendos që të mos merren parasysh provat shtesë të opozitës që sipas tyre tregojnë palishmërinë e zgjedhjeve të 25 prillit. Përfaqësuesi ligjor i Partisë Demokratike zoti Ivi Kaso është me mua në studio tani. Përshëndetje, mirëseerdhët. Përshëndetje, faleminderit ju për ftesën. Ju keni folur me emra konkret sot si persona që kanë ndikuar në këtë vendim. Kush janë ata? Keni fakte për këtë? Kemi folur me emra konkret që në kuadër të shqyrtimit të kërkesave tona ankimore për para institucionit që nga njëra anë drejton procesin zgjedhor dhe nga anë tjetër shqyrton ankimet për zgjedhjet, pra Kasit, që është pjesë e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ku janë denoncuar me emra konkret dhe me fakte, me prova, pra aq sa kemi mundur të mbledhim, pasi opozita sigurisht nuk ka strukturat e saj hetimore, por për shkak të angazhimit strukturave të saj, të angazhimit mbështetësve, gjatë periudhës para zgjedhore, pra periudha e përgatitjes procesit zgjedhor, por dhe ditën e zgjedhjeve dhe më pas, jemi vënë në dieni të një sër paligjshmërisë dhe shkelje të ligjit, të cilat kanë ndodhur dhe për sa ka qenë mundur për ne i kemi faktuar. Dhe të gjitha këto fakte bashkangjitur kërkesave tona ankimore janë bërë me dije në radhë të parkasit dhe ditën e sotme për sa i përket qarkut të Vlorës edhe kolegjit zgjedhor. Ku janë depozituar më shumë se 30 prova të prodhuara nga ana jonë që shoqëronin kërkesën tonë ankimore. Vetëm për Vlorën. Dhe vetëm për qarkun e Vlorës dhe është kërkuar gjithashtu dhe administrimi një sër provash të cilat pavarësisht përpjekjeve tona si opozit, ende nuk kemi mundur të sigurojmë nga institucionet shtetërore të cilat i disponojnë këto prova. Për çfarë provash bëhet fjalë? Bëhet fjalë për prova të karakterit dokumentar, të cilët duhet të faktojnë, nëse do të administroheshin, do të faktojnë sjelljen e institucioneve të administratës publike, sjelljen e institucioneve shtetërore në periudhën përgatitore të procesit zgjedhor. Kujtojmë që është një periudhë e cila është shënuar nga shkeljet shumë të ligjit, të cilat janë denoncuar nga ana jonë, që përpara periudhës zgjedhore kanë vazhduar në periudhën e ndalimit të ushtrimit të aktiviteteve të cilat mund të cënojnë në një mënyrë ose në një tjetër procesin zgjedhor, siç legjislacioni i miratuar rishtas në kodin zgjedhor, akti dhe vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve i ka detajuar dhe i ka bërë të qarta këto rregulla, përsëri ka pasur aktivitete ndaluara të cilat janë konsumuar në atë periudhë, të cilat i kemi denoncuar në KQZ që duhet të kishte tagrin që t'i ndalonte ose të paktën mos i lejonte të transmetoheshin. Për shembull, për herë të parë në fal marrëveshjes 5 qershorit dhe ndryshimeve që u bën kodin zgjedhor, është detajuar parashikim ligjor lidhur me llojin e aktiviteteve që mund të kryejnë organet shtetërore në një periudhë 4 muaj përpara datës së zgjedhjeve, çka përbëjnë aktivitetin normal të administratës publike dhe aktivitete me karakter elektoral. Është folur shumë shpesh për të famshmin asfalt elektoral ose favore të tjera të cilat shteti i shpërndante, i ruante për të shpërndarë në një periudhë shumë të afërt me datën e zgjedhjeve, në mënyrë që partia në pushtet të merrte një avantazh të pamerituar elektoral. Ky ka qenë shqetësimi i madh edhe i Odirit, që në dy raportet e zgjedhjeve të fundit e ka ngritur me të madhe këtë shqetësim. Kujtojmë këtu që rekomandimi numër 2 prioritar i Odirit në dy zgjedhjet e fundit, pra rekomandimi më i rënd, problemi më i rënd nga i cili vuajnë zgjedhjet sot, është shkrirja dhe bërja një e resurseve dhe burimeve të shtetit me ato të partisë në pushtet në kuadër të garës elektorale. Dhe pikërisht për të adresuar këtë ka qenë vullneti i gjerë që të kemi ligj parashikimi që ndalojmë dhe detajojnë cilat janë aktivitetet që shteti duhet i kryej se duhet i kryej, pra për shkak të ekzistencës vet dhe për shkak të një zhvillimit, le të themi, normal të aktiviteteve të veta, dhe cilat janë aktivitetet që kanë një karakter thjesht dhe vetëm elektoral dhe duhet i shmangi. Për shembull, marrim lejet e legalizimit, pa? Të cilat vetëm në periudhën e ndalimit është 10 fishuar dhënia e tyre, por jo vetëm dhënia si pas karakterit preferencial, pra dhënja personave që janë identifikuar qartë si mbështetës partisë në pushtet dhe mos dhënja e personave që nuk identifikohen si mbështetës, por edhe dhënja e tyre në aktivitetet e karakterit publik, çka është rreptësisht ndaluar, dhe aq më tepër transmetimi i tyre në media, që është gjithashtu e ndaluar. Pra kemi të bëjmë me shkelje tre fisht, e cila bëhet përsëri shkelje katër fisht, nëse në këto aktivitete që kanë duhet të kenë një karakter thjesht administrativ, marrin pjesë ministra që nuk kanë asnjë punë me dhënien e legalizimit, marrin pjesë deputet të zonës, kandidatë të tjerë që nuk kanë asnjë punë dhe s'duhet kenë asnjë punë në një vend normal, me shpërndarjen e lejeve të legalizimit, me dhënien e lejeve të ndërtimit. Po janë aty si deputet zonës, për shembull. Të ftuar si deputet zonës. Ligji e ndalon rrethësisht. Ligji në radhë të parë ndalon konsumimin e këtyre aktiviteteve në mënyrë publike,
Pra në qofë se shteti ose zyra kadastrës fjala vjen ka për të shpërndarë leje legalizimin atë periudhë, mund të vazhdojë të shpërndarë normalisht nga sporteli i zyrës kadastrës ose nëpërmjet shërbimit postar siç ndodh, në qofë se ndodh, për aq pak sa ndodh në kushte normale. Por nuk mund të konsumohen në një aktivitet publik, nuk mund të japim favore të pamerituara një pjesë e caktuar të zgjedhësve të cilët identifikohen si mbështetës të njërit krah dhe diskriminojnë pjesën tjetër. Nuk mund të transmetohen në media, sepse nuk mbart në një interes publik dhënia e lejes legalizimit për të shpërndarë në media, dhe aq më tepër nuk mund të marrin pjesë përfaqësuesit politik të një force të caktuar. Dhe raste si tilla ka me qindra, ka me mijëra, siç janë punësimet për një periudhë kur ka qenë gjithashtu ndalimi sipas akteve ligjore dhe në ligjore të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pra në periudhën 4 mujore përpara datës zgjedhjeve, kur kemi parë që vetëm numri të punësuarve sezonal, çka ligji e ndalon, ka kapur shifrën e 10.000 të punësuarve me kontratat përkohshme pune. Dhe aq i përkohshëm ishte karakteri këtyre punësimeve dhe aq i panevojshëm për institucionet shqiptare, saqë u demonstrua nga deklarata e ministres financave që menjëherë sa po mbaroi procesi zgjedhor, u dha urdhër gjithë institucionet shtetërore që të fillojnë të ndërpresin kontratat e përkohshme që kapin shifrën monstruoze të 10.000 kontratave vetëm në periudhën e ndalimit nga ligji. Dhe akte dhe fakte si këto, provat të tjela që neve kemi demonstruar, kanë qënë me dhjetra, me qindra, për çdo zonë zgjedhore duke përfshirë edhe qarkun e Vlorës. Për Vlorën ju keni përmendur emra konkret? Kemi përmendur emra personash cilët kanë qenë të implikuar, emra drejtorësh të rëndësishëm, emra drejtuesish bashkiak, por kemi filluar që me drejtuesin politik të qarkut Vlorës, kemi filluar që me nënkryetarin e komanduar të bashkisë, Afrim Qendro, i cili e ka vënë bashkinë në dispozicion, e kishte vënë për gjatë fushatës zgjedhore, në dispozicion të fushatës elektorale të Partisë Socialiste. Bashkia si një pushtet i dal nga zgjedhjet një karakteri tjetër nga zgjedhjet e përgjithshme për kuvendin, detyrat e saj me kushtetut dhe me legjislacion i ka krejtësisht të ndara nga çfarëdo lloj ndikimi i pushtetit, le të themi, jo vetëm i garës elektorale, por dhe i pushtetit qendror që del nga zgjedhjet për kuvendin. Kemi dalë te drejtorët, të cilët drejtori OSHE-s, për shembull, i cili e kishte kthyer institucionin që ai drejtonte në qarkun e Vlorës në një çerë dhe punësimesh vetëm për të marrë efekt elektoral dhe gjithashtu e përdorte për të dhënë favore të tjera elektorale. Kemi kallëzuar penalisht në SPAK, janë gjithë emrat të cilat janë kallëzuar nga ana jonë paraprakisht pranë SPAK-ut dhe jemi ende në pritje të një vendimare përfundimtare nga organi i posaçëm që ka për detyrë për herë të parë në këto zgjedhje që të hetoj korrupsionin zgjedhor, që është bërë krim i rënd me kërkesë të opozitës dhe si tillë ndiqet nga SPAK-u dhe Byroja Kombëtare e Hetimeve. Për shembull, e kisha fjalën drejtorin e bujqësisë për shembull në qarkun e Vlorës, i cili vetëm një ditë përpara ditës së zgjedhjeve shpërndante tollona nafte ose benzine në këmbim të mbështetjes elektorale, në këmbim të votave. Në këndvështrimin tonë si opozitë nuk ka asnjë ndryshim shitblerja e votës me lek, me euro apo me tollona nafte. Kuptoj, dhe një këto prova veprimtari e paligjshme. Të gjitha këto janë të faktuara dhe të provuara nga ana jonë, dhe jo vetëm keni depozituar se prova. Jo vetëm përpara, sigurisht. Jo vetëm përpara datës së zgjedhjeve janë vënë në dispozicion SPAK-ut, Byrosë Kombëtare të Hetimit dhe prokurorive të rrethëve, por janë vënë në dispozicion Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, janë vënë dhe sot kolegjit. Ka qenë 30 prova të tilla. Ndërkohë që kemi kërkuar marrjen, le të themi, të 20 provave të tjera nga institucionet e tjera, të cilat kanë refuzuar deri më sot që në bazë të ligjit të ndajnë këto të dhëna që ata i administrojnë për shkak të pozicionit tyre zyrtar me opozitën dhe që kasi refuzoi të merrte sepse nuk ju duken të përshtatshme për të zgjeruar hetimin, dhe të njëjtin vendim qendrim për fat keq mbajti sot edhe kolegji, i cili në një vendim të ndërmjetëm, i cili në një farë mënyre orientoi vendimarrjen përfundimtare, vendosi që të mos i merrte të administronte këto prova. Si e konsideroni këtë vendim ju? Neve u ndalëm gjatë sot sepse një vendim i tillë analog është marrë dije për Gjirokastrën. Qarkun i Gjirokastrës dhe në një farë mënyre u shënua standardi, por kjo sigurisht nuk e pengonte sot Kolegjin Zgjedhor që në një formatim tjetër, në një trup tjetër të merrte një vendimarrje e cila do të shkonte më në favor të interesit publik, më në favor të transparencës. Dhe debatuam gjatë në kuptimin juridik të fjalës, pra u ndalëm gjatë mbi domosdoshmërinë e administrimit të këtyre provave. Sepse ashtu siç shpjeguam Kolegjit Zgjedhor, kërkesa jonë është kërkesë për pavlefshmëri të zgjedhjeve dhe urdhërim ripërsëritje të zgjedhjeve në një qark të tërë, pra në një zonë zgjedhore. Çka është kërkesa më e fortë dhe më e rëndë nga pikpamja zgjedhore? Por ka qenë vetë karakteri i shkeljeve të ligjit, i dhunimeve
dhe deformimit vullnetit të zgjedhësve të kësaj zone, e cila na ka detyruar ne që ti përgjigjemi me një kërkesë, kërkesën e vetme adekuate dhe të përshtatshme për këtë lloj shkelësh, që është kërkesa për pavlefshmëri. Si e tillë, për natyrën e saj, duke qenë më e rënda e të gjithave, është edhe më e vështira për të provuar. Ja kuptoj. Por ne si opozit kishim dhe kemi detyrën që jo vetëm të vëmë përpara gjithë institucioneve ligjbatuese gjithë provat që ne disponojmë, por dhe të kërkojmë që të bëhet transparencë mbi çdo aspekt të procesit zgjedhor, procesit parapërgatitor, procesit zgjedhor dhe zhvillimit të tij. Dhe është një gjë që kjo në mos sot nesër do të ndodhë në një format ose në një format tjetër. Ne do të preferonim që kjo të ndodhte në kuadër të shqyrtimit administrativ në KAS dhe të shqyrtimit gjyqësor në Kolegjin Zgjedhor. Në të kundërt? Por shkeljet që neve kemi evidentuar janë shkelje shumë planshe, në kam patë rast të them dhe dje, pra janë shkelje në radhë partë karakterit penal, të cilat janë adresuar në SPAK, dhe vendimarja sotme sigurisht nuk prekludon në asnjë lloj mënyre masat e tjera që ndërmerren nga institucionet e tjera ligjzbatuese ku ne i kemi adresuar këto lloj shkeljesh. Pra për shembull hetimin e SPAK-ut që ka filluar për këto lloj shkeljesh nuk e cënon vendimarja sotme e kolegjit. Është qartë, po. Por nëse institucionet shtetërore do të kishin pasur të njëjtën shpejtësi të adresimit të problematikave zgjedhore, siç i ka Kasi dhe Kolegji Zgjedhor për shkak të ligjit, sepse Kasi dhe Kolegji Zgjedhor kanë afate shumë rigjide të përcaktuara në ligj, brenda të cilit duhet të zgjidhin mosmarrveshjet zgjedhore, po të kishin padur të njëjtën shpejtësi dhe institucionet e tjera, ndoshta sot do ishim në një situatë tjetër, ndoshta sot do të ishim në një situatë ku mund të kishte persona të inkriminuar penalisht, mund të kishte persona ndoshta të arrestuar dhe të vënë përpara përgjegjësisë penale. Çka do të përbëni provat plota në kuptim edhe të legjislacionit zgjedhor. Ju thoni zoti Kaso se herët avon do të faktohet krimi elektorali 25 prillit dhe kur e thoni këtë nuk kuptoni besimin që keni në SPAK, në këtë institucion? Neve kemi pritshmëri të larta jo vetëm nga SPAK-u, por nga gjithë institucionet e tjera të sistemit drejtësisë. Neve e kemi thënë edhe herë të tjera që krimet zgjedhore do të faktohen dhe ditë për ditë po dalin pa fakte dhe prova të reja lidhur me krimet zgjedhore që janë konsumuar në të shkuarën. Kujtojmë këtu që sot, pavarësisht gjithasaj që quhet një fitore e madhe e Partisë Socialiste në zgjedhjet e pjesme për bashkim Dibër, ku neve ngritëm zërin me të madh dhe përgatitëm një raport plot që ja vëmë në dispozicion jo vetëm institucioneve shqiptare, por edhe faktorit ndërkombëtar për shkeljet e rënda të ligjit që kishin ndodhur atje. Sot jemi në një situatë ku pavarësisht se procesi zgjedhor për përmbysjen e rezultatit në atë zonë, pra në bashkim Dibër, nuk prodhoi ndonjë gjë, sepse nuk u konsiderua dhe atëherë i paplot ankimit, nuk kishte fakte dhe prova të plota, jemi në një situatë kur ka persona sot të dënuar penalisht, pra jo vetëm për gjime që kanë dalë, por edhe persona të dënuar penalisht për shitblerje vote. Qartë. Është ajo që thash, pra ecja me shpejtësi të ndryshme e institucioneve, për shkak edhe të karakterit të ndryshëm të shkeljes që ata konsumojnë. Por të njëjtat gjëra kanë ndodhur për shembull në zgjedhjet e vitit 2017 në zgjedhjet për kuvendin, ku nga ministra teknik në atë kohë të Partisë Demokratike u përgatit një raport i plot mbi 700 faqe, që u vënë në dispozicion faktorit ndërkombëtar, u nda dhe me median, nuk u morën konsiderat seriozisht atëherë për sa i përket ndryshimit të rezultatit të zgjedhjeve. Por sot kemi persona të cilët janë duke u përballur me gjyqin dhe me gjykatat penale në këtë rast, për sa i përket përgjimeve, por dhe fakteve të tjera që kanë dalë për implikimin e tyre në blerjen e votës. Ne gjithmonë kemi patur besim të drejtësia dhe e vetme gjë që kemi bërë është kemi bërë thirrje drejtësisë dhe institucioneve të reja që kanë dalë nga reforma në drejtësi, që të ngrihen jo vetëm lartësinë e detyrës kushtetuese që ata kanë, por dhe në lartësinë e pritshmërisë të gjithë shqiptarëve që sytë sot i kanë nga drejtësia. Ndërkohë, vendimin e sotëm të kolegjit për Vlorën apo për Gjirokastrën një ditë më parë, konsideroni politik? Neve konsiderojmë një vendimarrje e cila është marrë në mungesë të plot të gjithë provave që do të përbënin mozaikun e plot të gjithë shkeljeve që ka ndodhur në një zonë të caktuar. Neve e artikuluam dhe sot dhe kërkuam me forcë që të administrojë gjithçka që ishte e mundur të administrojë, sepse vetëm kështu vendimarrja mund të shkonte në një hullit të drejtë dhe të përshtatshme edhe me ato kriteret dhe normat që ka një gjykim i tillë i posaçëm, siç është gjykimi për mosmarrveshjet zgjedhore. Nuk u pa e arsyeshme edhe sot nga kolegji. Neve kemi edhe 7 ankime të tjera në Kolegj Zgjedhor për sa i përket zonave të tjera në cilat janë konsumuar shkelje të ngjashme. Cilat janë zonat? Pasi kemi thënë për cilat keni ankimuar? Kemi ankimuar qarqet të tjera, kemi ankimuar qarkun e Tiranës, kemi ankimuar qarkun e Beratit, i cili gjykohet premten, kemi ankimuar qarkun e Korçës, qarkun e Durrësit, qarkun e Fierit. Pra janë të gjitha pjesa e ankimeve të cilat neve kemi konsumuar rrugën e ankimit administrativ në KAS,
i drejtohen tashmë Kolegji Zgjedhor me një skem të njëjtë padije, pra me një skem të njëjtë pretendimesh lidhur me shkeljet që kanë ndodhur, pasi skema e cila është përdorë gjërësisht në gjitha zonat ka qenë e njëjtë, vetëm intensiteti me cilin është aplikuar kjo skem dhe aktorët cilët e kanë aplikuar, qofshin këta drejtorët, qofshin këta edhe eksponent krimit organizuar cilët kanë ndërhyrë në procesin zgjedhor për të mbështetur majorancën, ka qenë e ndryshme. E kuptoj, sa është në total numri i ankimimeve që keni depozituar në kas? Ka qenë 9 ankimime. 9. Nga cilat ka përfunduar shqyrtimin në kas për gjithë ankimimet, janë rrëzuar që të nënta. Tashmë ka përfunduar në Kolegj Zgjedhor shqyrtimi 2 ankimeve dhe presim edhe 7 ankimet e tjera, duke filluar nga dita e premte që do të shqyrtohet qarku i Beratit, në cilin dhe kërkesa e kolegve tanë të Lëvizjes Socialiste për Integrim për hapjen e kutive kanë nxjerrë në pa shkelje të tjera që cilat kanë ndodhur qoftë në procesin e votimit, qoftë në procesin e numërimit, dhe shpresojmë që ka ende kohë që kolegji të mos mbajtë njëtin qëndrim refraktar, mund të themi, përsa i përket administrimit të provave, por të konsideroj të përshtatshme administrimin e gjithë këtyre provave të cilat janë tashmë, ekzistojnë pranë institucioneve të ndryshme të shtetit, të cilat sot refuzojnë të ndajnë me ne, por s'mund ta bëjmë të gjë pafundësisht. Keni besim se do të ndodhë e kundërta e asaj që ndodhi sot për të premten, për Beratin? Ne kemi shpresë. Ne kemi shpresë që ata, do me thënë, çfarë do lloj formatimi të ketë Kolegji Zgjedhor, duke filluar që nga çështja e Beratit dhe çështjet e tjera, të cilat do të hidhen short, të dëgjojnë me vëmendje dhe me durim, ashtu siç ne me vëmendje dhe me durim nuk do të lodhemi kurrë sa argumentuar i pretendimet tona, dhe të binden për përshtatshmërinë e kërkesës tonë dhe për nevojën e administrimit të gjitha provave dhe fakteve që lidhen me atë që ne kemi quajtur masakrë zgjedhore të 25 prillit. 25 prillit. Unë ju falenderoj për prezencën në studio, ju uroj punë të mbarë. Faleminderit. Shkojmë në publicitet, kthehemi sërish pas pak.